Shkolla nëntëvjeçare Sevasti Qiriazi ka zhvilluar një aktivitet mbi trashëgiminë kulturore dhe rëndësinë e saj. Ai ka erdhur si një përmbyllje e një projekti shkollor, i cili u prezantua në ambientet e Muzeut Kombëtar të Artit Mesjetar. Me anë të këtij aktiviteti ne përpiqemi të promovojmë vlera tek fëmijët dhe të edukojmë tek ata ndjenja atdhedashurie. Nxënësit në klasën e nëntë studiojnë historinë e popullit shqiptar dhe gjeografinë e trojeve shqiptare. Dhe në fillim të vitit ne menduam të realizojmë një aktivitet me temë trashëgimia kulturore dhe ndikimi i saj në turizëm. Dhe sot konsiston me prezantimin final të tij. Trashëgimia kulturore është një pasuri e vyer e cila duhet të promovohet, duhet të ruhet dhe të trashëgohet brez pas brezi. Trashëgimia kulturore është një pasuri e çmuar që përfshin gjuhën, traditat, zakonet, vlerat, artet, muzikën, kuzhinën, veshjet tipike dhe gjithë atë që përcakton identitetin e një populli. Sot kemi përgatitur veshje tradicionale, kemi përgatitur gatime të krahinave të ndryshme, kemi përgatitur një album historik në lidhje me kalatë e Shqipërisë. Kjo është veshje e krahinës të Kolonjës. Ne kemi sjellë për shembull mullire, kemi sjellë libra të vjetër të ndryshëm, edhe për shembull veshje të vogla që dikur kanë qenë të gjyshërve ose të brezave më përpara dhe tani janë të tjerë që i trashëgojmë, domethënë. Përmes legjendave, këngëve popullore dhe tregimeve tradicionale, brezat e rinj mësojnë disa vlera si urtësinë, guximin dhe solidaritetin e brezave të mëparshëm.